Që sa po ulim teja për intervjisën, e kanë parë një flamurin e Izraelit në zyrën tuaj. E di që keni qenë në... Në po, në vizit pares. Shikate që, unë... Bari me flamurin e Kosovës të Shëbaz dhe... Shëbaz dhe Izraelit dhe Shqipnis. Pe që ata, do në thotë, nuk e ka rokë kamerat. Katër i keni. Po. Se Izraelit, atë? Po, s'kam, do më hanë, unë e kam shku dhe të shi, a ka nevoj t'i them dikuj pse Izraeli është tokë e shajtë kur krejt dyjaja, fetë abrahamike, në veçanarisht, e din që tempulli Solomonit, do në thotë, është vani pari besimit një zotë, Mojsiu, do në thotë, s'kam, duhet të spiegoj, që Krishti ka lindë aty, dhe që Al-Aqsa, dhe që i kene një hapsin që i bjen, do më thonë, 5 km krejt, është vendi i dytë për musliman, do më thonë, vendi i dytë, i shejtë, do në thotë. Prandë, kjo një... Që muslimanët të bajnë së është i... Vendi i dytë. Muhammed i me gjendë, do thotë, mirë, është dëgur në prej aty me Hazreti Isën, ose në Jezu Krishtit, kanë shku në kjo është, do më thonë, vërgjë. Fetë, fetë Abrahamike e kanë një rojë. Pra, dhe më pritë mirë, dhe më pritë jashtë atë në histori. Ju vlerësoni se e ka vendin të mbatë, apo ka qenë vetëm një... Jo, jo, në më falë, atërën, aja pyte me ushtru, më do të më pyte palidhje. Pa, është trajtuar media, është më trajtuar media dhe e ka më pësër në... Unë, ajo zyre, ajo nuk e flamur që është i madhë, ose ku, atërën katër flamurat, katër flamurat të vogën... Katës kushtetuës e Kosovës. E shko lidhe, apun, e Shqipnisi Kosovës, i gjukat së kushtetuës, më falë është aty. Folëm e herët për simbolit që... Jo, po atërën, aja do në thotë është pjesë e intimitetit simpatisë për këta popuj. Për këta popuj, të qëtë dhe punim amë, jo dhe sa e pujtë gjatë në Izrael, më falë, jo dhe sa popuj... E ka efekt në suvenirit, tani? Jo, suvenirit, po është, të mërë, kur shprej, si Amerikës, dhe në sa kongresmeni, për shamull, sa përkraja është donë gjithandej. Po Izraeli edhe s'na njohë. Urma? S'na ka njohë. S'na ka njohë, gjysa Arabëve s'na ka njohë. Po si keni flamurë dhe... Po s'koli se s'kam qenë. Mbase nesër ku shkoj, nuk kam qenë. Nuk kam qenë, atje kam kalu mirë. Dhe është pjesë, atë që po thëmë është kulturore. Po thëmë s'ka gjithë kjesë, është pjesë intimitetit tuaj, më zyre tuaj. Mund duhet pyetje pa lidhje. Më të thonë drejten. Për shtrajtuar me... A nërë trajtuar, po mund duhet pa lidhje e punë. Të se thërë përshamë flamuri Amerikës, ka nevojt të spjegoj, ose flamuri Shqipnis, ose i gjukas kushtetuse. Dukën shumë më të kapshëm këta se po i përmendin zësa Izraelit, për... Ja i Kosovës, po mjekes, flamuri i Kosovës është institucional, akoma s'ka flajt, me rekshurë përshamë në darës, ma anej, aty këtu e nëzjerën njerëzit. Do një generat me shkue për me flajt. E ke lexuar marrët e këti Ismailit edhe të Serembej Vlorës, kur të regonë që ja kanë hjerë flamurin, fillimisht ka pasë rezistenë dhe flamurit. Do i presim edhe me marrët të e nëzjerën. Zotë jenë vërë Hasani, ishte knasif, falë.